patrioti Albin Kurti, ka fillu me zbatu marrëveshjen e Brukselit përkatësisht Ohrit në mënyrë të heshtë. Ky del flet publikisht që unë nuk e zbatoj, unë nuk e qoj draft statutin e gjykatë kushtetuese, që është gabim trashanik, sepse gjykata kushtetuese nuk ja kish leju këtij kur me i pranu dokumentet e lëshuara nga strukturat paralele të Serbisë. Pra ky duke anashkalu gjykatën kushtetuese, ky po kryen favore për Serbinë edhe për serbët e Kosovës që jetojnë në Kosovë, kryesisht në pjesën veriore të Kosovës. Ky ka fillu me zbatu asociacionin Zajednicën që ky quante. Zajednicën matron se sa 2013-2015. Se aty e ki arbitrazhin, se aty e ki statusin e kishës ortodokse sërbe në Kosovë, se aty e ki rezolutën 1244. Dhe në kuadër të këtij asociacioni, Zajednice, është arsimi dhe shëndetësia, të cilat futen në një sistem paralel të Republikës Kosovës, por që menaxhohen nga serbët, përkatësisht nga Serbia. Dhe ky njeri ky njeri po e zbaton një gjë të tillë. Ky njeri ka hjek dorë nga sovraniteti i Kosovës ditën që ka dalë në konferencë për shtyp me 2 përfaqësuesit BE-s. Ky njeri po i njeh këto struktura që e luftojnë Kosovën tash e 26 vjet. Ky njeri po i pranon si të mirë qena strukturat me cilat ky ka thënë që po lufton në veri të Kosovës gjithandej. Pra, ky e ka përdor si luftë, si propagandë për të rehabilitu kërkesat e Serbisë. Sepse nëse pranon një gjë të tillë në këtë situatë, cili është interpretimi, ka militant të Albin Kurtit, janë do të kthjellët, po janë shumë poshtër, të cilët sot thonë u hoqën masat, u hoqën sanksionet. Ta di sot se pranojshin që ka sanksione. Veç kur u hoqën po pranojnë që ka pas. Po, ne kem tash veriun. Nuk është Milan Radojqiqi, nuk janë bandat kriminale. Çka ka sot? Çka ka synu Serbia deri sot? Ka synu Zajednicën. Ka pas një tentativë për pushtim në Banska, pra përfutje në një konflikti të armatosur, i cili dështoi falë policisë të Kosovës, falë përgatitjes së tyre, devotshmërisë së tyre, profesionalizmit, gjithçka, dhe me që dështoi kjo, është ajo që ka pranuar Albin Kurti, asociacioni me kompetenca ekzekutive, ndarje të shtetit Kosovës mes shqiptarëve dhe serbëve.